Sado që muzika ka këngë shumë të bukura sot, po këto këngët e vjetra janë të paprekshme dhe të papërsëritshme. Unë jam dashuruar me kulturën e Shkodrës, me ato njerëz, do të thonë me atë bukurinë e Shkodrës. Aty gjithçka është bukur, edhe Drini, edhe deti, do të thënë që është afër, qyteti është shumë i bukur, e keni kalan aty. Do të thënë mënyra se si falni apo humori, gjithçka ka vite që në fëmijëri, do të thënë i ndjek këto gjëra dhe prandaj edhe i kam realizuar aty diku 5 videoklipe në Shkodër, edhe kam shumë miqësi me ka vite, do të thënë i kam edhe kompozitorët aty, autorët që kam bashkëpunuar në Shkodër, edhe kështu që më pëlqen shumë. Na kena shumë kollaj ndoshta me fol në të katërt për Shkodrën, sepse na flasim sikur ai fëmia që flet për nanën e vet, që çdo nanë nuk ka nanë të keqe, edhe për fëmijë nana vet është më e mira, ashtu është Shkodra për ne.